Një grup këngëtarësh, valltarësh dhe instrumentistësh prej vitit 2018 punojnë së bashku në ndritimin e Milë të Drizës. Bëhet fjalë për ansamblin artistik të UTA, që së fundmi është bërë pjesë e festivalit Sofra Dardane që po zhvillohet në Tropoj. Duke cilësuar si një kënaqësi të veçantë dhe vlerësim pjesëmarrje në këtë aktivitet pas një periudhe të vështirë, drejtuesi Driza tregon se do të përfaqësohen me këngë të Shqipërisë së Mesme. Është kënaqësi e madhe për ne dhe vlerësim që na kanë ftuar me marr pjesë në këtë festival, këtë eveniment madh. Ky festival përbëhet prej 22 grupe që marrin pjesë atje, ndër këto jemi edhe ne, të UTA, ansambli të UTA, Durrës. Me çfarë do përfaqësohet? Ne do përfaqësohemi gjithmonë me këngët e Shqipërisë Mesme. Kemi edhe valltarët. Ndërsa Gzim Tola, instruktori i këtij ansambli, tregon se në këtë aktivitet do ta përfaqësojnë ndjesisht qytetin bregdetar në saj të pasionit që ju udhëheq prej vitesh në këtë rrugtim. Ne jemi me fjalë shumë të kënaqur me këtë trup. Edhe nga mbështetja e bashkisë që po na mundson, se deri dje nuk kemi pas mundësi. Tani na shtat dita jeshile, edhe do bëj të pamundur për Durrësin ton që nuk ka një ansambël të tillë. Edhe do të çojmë deri në fund. Kjo është detyra jonë. Ne që e kemi pasion, edhe do punojmë, inshallah, realizojmë ato që kemi dëshirë ne. Ky ansambël ka marrë pjesë në disa festivale dhe aktivitete brenda dhe jashtë vendit, ku është nderuar me çmime dhe titujin Deri, si në Kosovë, në festivalin organizuar nëpërmjet e të tjerë. Drejtuesi i ansamblit artistik të UTA siguron Ardarsit se nuk do të mungojë pjesëmarrja edhe në aktivitete të tjera në vazhdim.